Bi 450.000 ushtarë Rusë janë vrar ose plagosur në Ukrajin që nga fillimi konfliktit më 24 shkur 2022. Kjo u konfirmua nga shtabi për gjithëm i ushtriz duke në vizuar se vetëm në 24 orët e fundit janë vrarë ose plagosur 830 të tjilë. Si pas autoriteteve të larta Ukrajinase, kjo është një shifër e frikshme që tregon për e përsin e luftës të tyre. Forcat e mbrojtjes ajrore Ukrajina se rëzuan një dron rusë këtë mëngjes në uglindit Ukrajinës, sa shefi administratës ushtarake rajonale, Sergi Lysak.